në zgjedhjet që mund bëhen, mund të marrin pikërisht këtë rolin e domenit. Që të bëjnë atë kingmakerin. Kështu që jo. Gjithçka është kak pasoj, puna si përgjigjesh. Replik Baçi, po. Replik Baçi dhe më njëherë Flogerti. Jo, doja shtoja që analiza që bëri Platori sinqerisht ishte e duhura dhe bie shumë dakord me juve për mënyrën dhe këndvështrimin që i pe qasjes të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste me sistemin e drejtësisë dhe veçanërisht me SPAK-un. Me të drejtu shprehe që the Partia Demokratike duhet ta bënte aleatë SPAK-un. Në fakt e ka bërë Partia Socialiste. Absolutisht kemi thënë të njëjtën gjë, që Partia Socialiste po e përdor si kamzhik SPAK-un kundër Partisë Demokratike. Ne po flasim kundër Partisë Demokratike si qasë shtike elektorale. Kundër deputetëve të Partisë Demokratike, kundër opozitës të tërësi. Pra, Edi Rama dhe kjo majorancë, duke mos pasur më alternativë, duke qenë të konsumuar në maksimum, të korruptuar në shkallën më të lartë, imazhi i tyre është për tokë, janë të baltosur nga koka në këmbë. E vetmja shpresë që është si të godas opozitën. Nuk e kap dot më, nuk e blen dot më, pas rithemelimit të Partisë Demokratike, pastrimit të saj, reformatimit të saj, është ngritur opozita në nivelin e durr. Çfarë ka ngelë në dorë? Po jo më Olvan. Të përdor të lutem, ndaqë se ju keni, po mos më ndërprem or zot, keni 70% të drejtuesve politik të Lulzim Bashës tani. Po lere tani këto kampet me këto, po çfarë janë këto tash argumente? Jan, po çfarë ke që do gjithë ty tani? Po jo më nuk është puna e tani, këto janë retorika. Po ju është shtari i radhës Lavdrimi, po ju është tani. Po thuaj do gjithë tani. Po ju është tani. Janë kolegët të tu. Atëre, absolutisht janë kolegët. Është se ne nuk bëjmë batutë. Ne po flasim për sa të vërtetë. Atëre, dhe unë po i them, ai po ti çfarë ke? Po jo më tani se po thua disa gjëra që nuk shkojnë. Sa për analizën time të thua. Po thua asyem se nuk shkojnë. Po sepse SPAK-u nuk konsumon vetëm opozitën, sepse ti ke konsumon vetëm opozitën. Ke dakun, ke ti opozitën, ja ta jap të përgjigje. Po jo. Se do ta mbyllim të temën, kemi edhe dy çështje. Ata emra që ju më përdorni, SPAK-u nuk ka çfarë të bëjë se ata kanë sheshit vjedhjen dhe është detyruar që të merret me ata. Për shkak të SPAK-u ti ke deputet, ministra dhe absolutisht ata shkaqe që vlen me dritë ndezur, vlen me rroba sepse kanë frikë nga SPAK-u. Ndërsa me opozitën, ata vlen me dritë ndezur nga SPAK-u te thua kanë me opozitën. Po jo me zotëri, ke shumë gabim. Po merret me Sali Berishën për një vendim kolektiv. Ky është vendimi kolektiv, vendimet e qëllit ministrave, që tha Kreshnik Spahiu pak më parë, merret me një vendim të qëllit ministrave që kanë përfituar me qindra dhe mira qytetarë shqiptarë, dhe mundohet të gjejë gjithpërën e kash për të dënuar kryetarin e Partisë Demokratike duke mbajtur 4 vjetin e tim. Kreshnikun dhe mbyllim të temë, ka me dy çështje të tjera të cilat duhet të bëhen diskutim. Dhe nuk është ky problemi që thoni juve që sulmon majorancën. Jo, sulmon vetëm opozitën. Madje te opozita mundohet çfarë të gjejë. Po tani në fakt është Arion Velia, Belinda Baruku. Dhe sulmon. Ja ka ngelur gjatë 11 vite, 12 vite pushtet. Gjykata, gjykata gjitha çështjet. Dënon Ermin Saljani, deputetin e Partisë Demokratike. Demokratike, pse se ka bëjnë denoncim publik. Ja kjo është lufta dhe sulmi goditjet që i bën pa. Rama në përmjet drejtsis opozitës. Dhe këtu e ka vendosur, janë dakord me Platonin, u dha vullën në Kurideu tani, mos e gjetë fjalën e dur, e ka aleat, e ka bërë aleat, kamzhik. Ala, i ka ngelë një gjë, SPAK-ut dhe gjyqtarëve, zë zemë një kandidat. Zë zemë një kandidat tjetër me mua se ke e debatet brëndës. Ishte shumë e drejt, analiza që bërë ishte e dura. Po jo pra tani, do t'jemi i korend, e njëta trup gjykuse që ju dha vullën Partisë Demokratike juve, dënoj e Ervin Saljanin. Ska lidhje fare trupi të gjykuës atje. Faktike, ju po... Po s'kish farë bëndë. Lëri brunda ojtë të bëndë, jo, më thamu pak një gjithë. Jo, të lëtë të lëtë. Vetëm një gjithë vogël. Kemi qenë bashkë në studio, para se të mire i vula, ku ti e mbroje me pathos vullën andej, dhe të kam thënë që vula do të vite Partia Demokratike, se nuk ka gjyqtar, dhe këtë mund të kesh në shumë studio që kam thënë, s'ka gjyqtar të marrë për sipër, që atë vullë të kaloj të këtë 2-3 dhe përre. E qartë, njëse, e kemi konsumuar, e kemi të akëzoni. Dhe mua më kam thënë që më dhe thoja një loj si ti. Flogert, Flogert, keqë shka për SPAK-un? Po se priti rata. Po, jo, do t'jave, dhe ave kesh niku për këtë temë, do njësi një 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 një